pendruar moka dhe vlezër, pendruar demokrat, pendruar qytetar, pendruar kryetar i bashkisë së Bukës, pendruar kryetar i bashkisë së Fushatit, pendruar kryetar të Partisë Demokratike të Bukës Fusharës, pendruar kolegu i miq Noka Bardhi Kulliçi dhe Spajnë. Mirë se u gjetëm në qytetin e lirë të njerëzve të lirë të Bukës, por edhe qytetarë që kanë bashkuar nga Fushatësi. Kemi përbëruar me emocion dhe gëzim fitoren tuaj, e cila është një shembull se si mundet terrori shtetëror, se si mundet korrupsioni, se si përbuzet zarfi në emër të votës së lirë. Partia Demokratike dhe Shqipëria duhet të marrin shembull nga ju se si realizohet qendresa, se si ndërtohet fitoria. Fitoren. Si që thamë, miqë dhe kolege, ne kemi kaluar një periudhë jo të lehtë, nga e cila ne duhet bëjmë thesarin e kujdesit sonë. Ne realizuam mrekullinë e madhe të Partisë Demokratike Bashkimit, i cili e ka të mërruar kryeministri Edi Rama dhe gjithë autokratët e Shqipërisë që mbajnë këtë vend të sunduar prej 12 vitësh. Ju e dini se si po qeverisë Shqipëria. Të njëjta fytyra në 12 vjet, në 12 karrike. I njëjti korrupsioni cili vetëm rritet, e njëjta arrogancë që vetëm shtohet, e njëjta përbuzje ndaj qytetarëve që meriton refuzim dhe protestë. Partia Demokratike nuk duhet ta humbas për asnjë çast vetëdijen dhe krerarinë e saj. Është partia që solli pluralizmin, që solli lirinë, që solli kushtetutën e parë demokratike në vend, që futi Shqipërinë në NATO dhe bëri vend të lirë pa viza. Është partia e infrastrukturës moderne dhe rrogave europiane. Është partia e cila i ka dhënë dinjitetin europian Shqipërisë. Ju po e shikoni çfarë ndodh. Themelues i pluralizmit, Sali Berisha, kryetari i Partisë Demokratike dhe lideri i opozitës, u arrestua duke sulmuar dhe agresuar kushtetutën në mënyrën më të shëmtuar që ndodh në Europën moderne. Ndaj ne të gjithë bashkë duhet të ngritemi në qendresë. Duhet punoj për fitoren si që ka ndodhë këtu të kju. Është momenti për t'ja këtyr Shqipëris dignitetin, për t'ja këtyr Shqipëris krenarin, për t'ja këtyr Shqipëris rrugën nga Europa. Parulla jo në famshme që në kam bushur mas shpresë dhe gëzim, e duham Shqipërin si gjithë Europa, është sot, në shumë se kur aktuale dhe të bishme. Fitoren...